dhe është e rëndësishme që t'i kushtojmë vëmendje. Do e diskutojmë në studio pasi mirëpres ekspertin për marrëdhëniet ndërkombëtare Edon Qesari që më bashkohet. Faleminderit që jeni këtu zoti Qesari. Faleminderit për ftesën. Incidentet nuk u quajtën me background politik, por politika në vetvete sa interes ka për këtë zgjedhje? Në qëpse do më lejonit, duhet bërë dy sjarime shumë të shkurtra për të cilat unë mendoj që për një vështrues të lajmeve si që mund tjenë në Shqipëri shumë njerës, do t'ishte e rëndësishme që t'i marim për asysh. Së pari, qëfar janë zgjedhjet evropiane? Për zgjedhjet evropiane, ose më sak, për zgjedhjet e Parlamentit Evropian, votojnë të gjithë qytetarët e shteteve antare. Votojnë për partit që ata janë mësuar në përjetët të tyre kombëtare. Pra të njëjtat parti që janë në opozit apo janë në qeverisje, janë pa ato që propozojnë njerëz për të shkuar në Parlamentin Evropian. Cili është ndryshimi ama? Ndryshimi është që këta kandidat në momentin që zgjidhen dhe shkojnë në këto salla të Bashkimit Evropian, të Parlamentit Evropian, shkëpusin një farmase lidhjen me partitë e tyre dhe ata shohen në parti më të mëdhaja mbi kombëtare. Që do të thotë, kushdo që mund të votohet për shkakun në Francë, është në të njëjtën kohë dhe zgjidhet, është në të njëjtën kohë edhe përfaqësues i një rumuni, apo i një lituani, apo i një suedezi, e të tjerë të tjerë. Ky është aspekti i parë, le ta quajmë teknik. Ka një aspekt tjetër që është pak më kurështar, do të thosha. Ne i quajmë Parlament Evropian, kushdo e quajmë Parlament Evropian, vetë institucioni quhet Parlament Evropian, por nuk është parlament. Çfarë do të thotë? Zakonisht ne me termin parlament quajmë një institucion që ka fuqi legjislative. Pra është institucion i cili vendos ligjet, të cilat pastaj i takojnë një institucioni ekzekutiv që t'i zbatojë. Parlamenti Evropian nuk ka asnjë fuqi të tillë. Përveçse në ligjin e buxhetit që është një ligj vjetor, i në të cilin është e vërtetë që Parlamenti Evropian duhet thotë po ose jo dhe zëri i tij merret parasysh, po thuaj se në asnjë fush tjetër Parlamenti Evropian nuk ka një zë vendimtar. Është një zë këshillues, është një institucion këshillues, por nuk është ai në të vërtetë parlamenti i vërtet. Parlamenti i vërtet është ai që quhet Këshilli i Ministrave i Bashkimit Evropian. Pra, mbledhje të gjitha qeverive dhe ekzekutiveve të Parlamentit Evropian në bazë ministrish, në bazë dikasterësh etj. Pra po thuaj që një rol të tillë do ta marr vetëm në momentin kur Evropa të ketë një bashkim politik dhe jo vetëm bashkim shtetësh. Praktikisht po. Parlamenti Evropian është, le të themi, tregues i dy fakteve. Fakti i parë është që nuk kemi një shtetë të bashkuar të Evropës, shtetet të bashkuara të Evropës, asgjë ngjashme me ato që janë shtetet e bashkuara amerikane. Por e dyta është që i vetmi institucion që realisht votohet nga qytetarët e vet, i vetmi institucion që mban emblemën e qenit demokratik, është institucioni më pak funksional. Çfarë ka prodhuar e gjithë kjo? E gjithë kjo ka prodhuar në radhë të parë një lloj pështjellimi me atë që është i gjithë procesi i ndërtimit të një Evrope të bashkuar. Që do të thotë, sot tani zgjedhjet ende nuk kanë mbaruar, por me siguri, me të shtonë bathët, për të përdorë një shpreje, duket se shumë më pak se sa 50% e banorve apo e zgjedhësve të Bashkimit Evropian, efektivisht kanë marrë pjesë në këto votime. Sepse në fund fundit nuk interesohen për zgjedhjet e vendit të tyre dhe jo më për një institucion që s'ka peshë. Pikërisht. Dhe së dyti, si përdoren zgjedhjet në Bashkimin Evropian? Zakonisht përdoren me të njëjtin funksionalitet që kanë zgjedhjet në gjysmë mandati. Ato që mund t'i quajmë ndryshe midterm elections, që do të thotë se zakonisht hidhen sinjale. Votuesi e di shumë mirë që këto zgjedhje nuk do të jenë vendimtare, së paku për qeveritë e tyre përkatëse në shtetet e ndryshme, por mund të hedhin sinjale. Dhe prandaj kjo është arsyeja pse zakonisht në përzgjedhjet evropiane triumfojnë pothuajse gjithmonë opozitat, shpeshher opozitat ekstreme të skajshme që janë nëpër vendet antare. Zakonisht parti që kanë shumë pak ose asfare shanse për të fituar qeverisje në vendet antare, zakonisht triumfojnë në zgjedhjet evropiane. Ky është paradoksi i madh, kontradikta e madhe këtu. Po bëjmë shumë zhurmë për asgjë, duke pasur parasysh që gjithë peshën vendimarrjen e ka
Këshilli Evropian, ku janë kryeministrat e shteteve antare, ata të cilët vendosin, edhe presidentët në rastin e qeverive presidenciale, dhe deri më sot e gjithë Evropa që po bën një fushat kaq të egër politike dhe po orienton të gjithë votuesit e saj që ta çojnë votën e tyre drejt partive të djathta apo ekstremeve, duket se po lodhen kot. Sepse në radhë të parë pushteti është tjetër kund. Pushteti vërtet jo vetëm financiar dhe politik, por dhe pushteti orientimit të politikave është tjetër kund, është në të tjera institucione të cilat mund të kenë një varësi thjesht të tërthort nga Parlamenti Evropian. Por në radhë të dytë, siç u thash, zgjedhjet evropiane japin një sinjal. Një parti e cila në një vend X antar të Bashkimit Evropian është një parti në pushtet, e di që për marketingun e vet politik, për PR-in e vet politik, për fytyrën, cipën e vet politike, do duhet që të ketë një rezultat të mirë. Në qoftë se arrin një rezultat negativ, atëherë kjo është një farë mase, një tregues që publiku i gjërë që mund të ketë mbështetur në zgjedhjet kombëtare, mund të tërheqë një së paku një pjesë të këtyre të kësaj mbështetje. Kjo vlen për shembull, vlen shumë për zonjën Meloni në Itali, e cila është rraur me vaje me uthull, do të thoshim në një shprehjen tonë, për sa i përket politikës kombëtare, madje është shpenzuar personalisht për këto zgjedhje të Parlamentit Evropian. Kjo vlen sidomos për zonjën Le Pen në Francë, e cila kundrejt presidentit aktual ka një betejë pothuajse personale. Pra për zonjën Le Pen, e cila ndjeshëm dhe dukshëm e ka rritur mbështetjen e saj, partia e saj nga një parti që njëherë konsideroi parti e një minoriteti të skajshëm, ka kaluar në parti praktikisht të dytë, pra një konkuruese e denjë pushteti, duket që te këto zgjedhjet evropiane, si që thash, shpenzon atë që është kapitali saj më i rëndësishëm. Sepse është pika kulminante e fushatës pikërish, që ajo do bëjë para zgjedhjeve presidenciale. E një fushatë para zgjedhore që ato do të çoj deri tek, me siguri tashmë, do të çoj deri në balotajin final të zgjedhjeve presidenciale në Republikën e Francës. Zoti Qesari, atëherë, a është e kotë nëse pyesim që a kanë lidhje këto zgjedhje me ne? Nga një anë, jo e drejt për drejt kanë lidhje. Parlamenti Evropian gjithmonë shprehet, është detyruar të shprehet për atë që mund tjetë kandidatura e një vendi për të antarësuar në bashkimin e Evropian. Mirë, po kemi parë me historinë që janë shprehur shpesher për ne dhe këshilli ministrave. Atë që po ju thosha më për para, nuk kanë një pushtet real. Por nga ana tjetër, dikujt i cili përgatit politikat dhe mbi të gjitha përgatit imazhin e një vendi si Shqipëria për jashtë, specifikisht për vendet evropiane, është e rëndësishme sepse shpeshherë këto votime tregojnë mënyrën se si një elektorat mund të orientohet drejt antarësimeve